kultivimi dhe përpunimi i monitoruar i kanabisit, për qëllime mjekësore, pa e legalizuar përdorimin për arsuet tjera, është sot një instrument që shumë vënde për përdorin për të fuqizuar ekonomitë e tyre, në ndërkohë që në, sot në Shqipëri ka njërës që thonë nuk është ende koha, që Shqipria të hynë në këtë proces. Një ndërta kam qenë edhe unë, deri në një moment saktuar, që e kam kundështuar, pikrisët nuk është e ndërkoha. Po në ndërkohë që në këtë vështrimin tim dhe tonin, duke të se ne nuk mund të presim më, si dhe qoftë kështë e vëdim marje që ne na duhet më shumë se sa bindja jonë në këtë rast. Dhe Na duhet të kapërcejmë për sëri për kartonit, përtej shumicës, dhe të marim një opinion shumë më të gjërë nga të gjithë shqiptarët.